Ministri Serbëve i Punëve të Jashtme, Ivica Daçiç, ka theksuar se Serbia ka lënë të hapur mundësinë për vendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë. Daçiç u shpreh se kjo mund të ndodhë nëse qytetarët dhe ekonomia serbe mund të vuajnë nga pasojat e mosvendosjes e sanksioneve. Ne kemi thënë gjithmonë dhe e themi tani, se do të monitorojmë se si vendimi për të mosvendosur sanksionet ndaj Rusisë reflekton në ekonominë tonë dhe gjithmonë ne kemi lënë të hapur mundësinë që ajo të ndryshojnë nëse ekonomia jonë dhe qytetarët tanë fillojnë të pësojnë dëme të pariparueshme, thekson ai.